Ja ku jemi përsëri. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Edhe se flasim për sëmundjet, pak më alegri. Okej. Patjetër, do qesh. Sot do të flasim për çrregullimet e gjumit apo gjumin në përgjithësi. Gjumin si proces fiziologjik, domethënë, i cili quhet gjumë normal, si funksionon procesi. Si gjumë fiziologjik tani të gjithë e dim që po fjetë mirë është fiziologjik. Problemi është kur ka çrregullime të gjumit. Me çrregullimet e gjumit do merremi nen për net, domethënë kur të trajtojmë problematikat që lidhen me shëndetin mendor në përgjithësi, patjetër që pjesë është dhe çrregullimi i gjumit, por nëse nuk kuptojmë se si funksionon ky gjumi, sa orë gjumë na duhen, kush quhet gjumë normal, etj, atëherë po i bjem shkurt doktoresha. Çfarë është gjumi? Ta fillojmë me çfarë është gjumi. Atëherë, gjumi është pasuri në fakt, është pasuria e gjithkujt që duhet ta ketë me çdo kusht, është 1/3 e jetës sonë përgjithsisht që ne e kalojmë në gjumë dhe referuar nga çfarë pagjumësia është një nga çrregullimet më frekuente shifrave, 40% në shërbimin primar, pra tek mjeku i familjes, referohen çrregullimeve të gjumit për patologjitë në përgjithësi. Pastaj nëse e ngushtojmë spektrin, rritet akoma më shumë përqindja kur bëhet fjalë për çrregullime psikiatrike dhe brenda çrregullimeve psikiatrike rritet akoma më shumë përqindja për sëmundje specifike. Gjumi është një proces i cili i kontribon jo vetëm shëndetit tonë të përgjithshëm, sepse është shumë e rëndësishme për si ne bëjmë gjumin dhe ritmin gjumëzgjim, sepse disa procese të metabolizimit të hormoneve ndodhin pikërisht gjatë procesit të gjumit. Dhe është shumë e rëndësishme për të thënë kjo, sepse shumë shpesh haset ajo ideja që unë bëj gjumë të mirë, por gjumi atij që e bën kaq të mirë fillon në ora 4 ose 5 të mëngjesit dhe mbaron në ora 12 ose 1 të ditës. Gjë e cila minimalisht ka kthyer mbrapsht, si më thën, i ka dalë kundër ritmit cirkadian. Natyrës së vetë organizmit. Po, që është pra gjumi mirë përcaktuar. Fiziologjik, gjumi cilësor është ai që është bërë me natën. Gjumë natën dhe minimalisht 7 deri në 8 orë për një të rritur. Jo domosdoshmërisht, sepse ka njerëz që me një gjumë 4-5 orë ndjehen të freskët, për shembull, ndjehen shumë produktiv në ditën më pas. Pra është edhe individual. Po aq sa është edhe gjatë jetës në variantet e veta. Një bebe për shembull flet deri në 22 orë gjumë. Ndërkohë që me rritjen e moshës fillojnë edhe reduktohen orët e gjumit, gjithsesi personi ndjehet po aq me energji sa më përpara. Pra nëse ne do të ndryshojmë ritmin e gjumit ose ritmin cirkadian të gjumit, shkojmë kundër organizmit në kuptimin që shkojmë kundër disa gjendrave që kanë orare të caktuara, dritë të caktuar, midis natës dhe ditës, stimulimi ose inhibimi, ndalimi i tyre. Pra kjo mund shkaktoj edhe probleme jo vetëm të gjumit, njëse ajo që ju thatë më parë, por dhe patologji të tjera. Patjetër. Dhe për këtë harmonia midis ritmit cirkadian dhe atij homeostatik që quhet ndryshe, këto duket sikur ndjekin njëri tjetrin dhe njëri është i lindur bashkë me ne dhe patjetër që në detyrimin e kemi ta respektojmë dhe tjetri një ritëm brenda organizmit ton për si ekskretohen hormone dhe procese të tjera metabolike në organizëm shkojnë paralelisht me njëri tjetrin për të krijuar edhe një terren të mirë funksionimi, sepse në qoftë se vjen pastaj një arsye e tretë për çfarë ne duhet të bëjmë një gjumë të mirë. Në qoftë se ne për shembull jemi ushtruar në fizikisht, në aktivitetin fizik në orë të vona që i afrohen orareve të gjumit,
në qoftë se ne kemi debate të forta, do me thënë jemi të irrituar, të nevrikosur nga çfarë mund të kemi bërë një bisedë jo gjatë ditës, po në orët që i afrohen këtij gjumi. Nga ana tjetër, në qoftë se nuk kemi një dhomë të ajrosur shumë mirë, një dhomë e cila ka perde të errta dhe që minimizon ekspozimin ndaj orëve të para të dritës që mund të hiperstimulojnë dhe të na pengojnë që të bëjmë vazhdimsinë e mirë të gjumit gjatë mëngjesit. Janë të gjitha çfarë ne kemi potencialet tona për t'i përdorur në favor të gjumit. Patjetër që gjumi tek ne, si psikiatër, është një tregues i rëndësishëm për shumë problematika. Për shembull, nëse bëhet fjalë për një ritëm të gjumit, i cili është shumë i prishur në skizofreni apo në demencë, kjo tregon që mundësia për një rehabilitim të deri diku të këtyre lloj problemeve që janë degraduese, por që një gjumë i mirë mund t'i ndihmojë deri diku në atë mirëqenien që ata mund të kenë, është shumë i rëndësishëm. Pikërisht kjo prandaj është e lidhur edhe me llojin e terapive, se shumë veta për shembull pyesin që në çfarë ore ta marr, pse ta marr në këtë orë, ka më kollajnë ato. Prandaj edhe vetë medikamentet që ne japin, sidomos disa prej tyre që kanë të bëjnë me patologjitë që ti the pak më parë, janë të lidhura me orët tipike të gjumit, të cilat ndikojnë për cilësinë e vet për gjatë gjithë natës. Se s'mund marrësh një ilaç gjumi në mëngjes, apo një qetësues apo një lloj medikamenti tjetër. Domethënë, përshkrimi jon i afrohet atij regjimi të gjumit që ka një person normal. Dhe gjithmonë pyesim para se ta përshkruaj medikamentin. Po t'jap një medikament për gjumin, kur flet ti, se mund të thot në ora 3 dhe e merr këtë medikamentin në ora 2 për shembull, që prap nuk kemi kontribuar në një gjumë të mirë dhe në regjimin e vet. Përsa po thoja më përpara, gjumi është një indikator shumë i rëndësishëm në problemet psikiatrike. Për shembull, një pagjumësi rebele në shumë raste tek ne paralajmëron një episod maniakal tek një çrregullim bipolar. Gjithashtu, pagjumësia mund të jetë pjesë e një çrregullimi e një gjendje minore. Paralajmëron për shembull një gjendje ankthi, ose është shoqëruese gjatë një stresi, qoftë akut, qoftë kronik, që po kalon një person. Prandaj edhe kur kemi periudha të ndryshme në jetën tonë, periudha studimi, ngarkese, përdorimi shumë i kafes, i stimulantëve, që shkaktojnë një pagjumësi dhe fiziologjike që nuk e kuptojmë. Po, kjo bashkangjitur atyre detyrimeve që ne kemi ndaj shëndetit tonë, që unë po përmendja më sipër, është patjetër zbatimi i regjimit të gjumit me çdo kusht. Shumë shpesh studentët tentojnë që të përpiqen të shfrytëzojnë kohën maksimalisht gjatë periudhave të sezoneve, por nuk dinë një gjë që është shumë e rëndësishme. Një gjumë i mirë ndihmon në mësim, në nxënje dhe në përqendrim, tërthorazi edhe në riprodhimin e gjithë njohurive, dhe kjo gjë nuk ka justifikim, sepse ka student që thonë unë mësoj më mirë gjatë natës, sepse ato janë ca njohuri që mund të mbeten në terma kohore afatshkurtër. Kështu që nuk e ndihmojnë në çfarë duhet ky perceptim të jetë gjatë. Pjesë tjetër shumë e rëndësishme është edhe e cilësisë së gjumit. Shumë shpesh kur dikush na ankon që unë nuk fle mirë, ne insistojmë të gjejmë nëse ky gjumë nuk është i mirë që në fillim, nëse ky gjumë është gjatë natës i çrregullt, nëse ky gjumë është i shoqëruar me ëndra, terrori, horror,
që prishin arkitekturën e gjumit dhe që e ngren po aq të lodhur sa që ka rënë në gjumë ky person, apo gjumi është i mirë, por ky person ngrihet shumë herët në mëngjes edhe ka të pamundur të rikthehet në gjumë. Pra të gjitha këto janë detaje që ne psikiatrëve na orientojnë pastaj për ku duhet ti fokusojmë ato pyetjet e tjera në vazhdimsi për të gjetur llojin e patologjisë që i përket edhe këtyre lloj çrregullimeve të gjumit. Tani ne i prekëm nga pak të gjitha këto, po siç e premtove, do t'i kapim një nga një të gjitha me detaje. Patjetër. Në qëllim që të kuptohet kush është një lloj problemi dhe në radhë parë si ta zish nga ana fiziologjike, natyrale, para se të mbrish tek ajo që po thoni janë dhe abitudinet janë dhe këmbimi i ritmeve cirkadiane, por para se të arrish tek medikamentet, duhet t'i kapim me radhë të argumenta dhe t'i trajtojmë si duhet trajtojnë si shtatë nga ana natyrale, pasaj, qofse nuk ja dalim, si për çdo gjë organizmi ka nevojë dhe për ndihmën e mjekut ose të medikamenteve. Dhe ndoshta edhe pa shkuar te medikamentet, shumë shpesh tentojnë të përdorin kamomilin, të përdorin mikste të tjera, është për shembull melisa, gjithashtu një bimë e mirë, është bliri, janë qershijat, për shembull si frut për të përdorur kur janë në sezonin e verës. Pra janë disa ndërhyrje që edhe industria pastaj jo vetëm farmaceutike, por edhe këtyre kombinimeve me integrator, siç është për shembull një kombinim shumë i mirë vitamina B6 që relakson muskulaturën dhe predispozon për gjumë, është një kombinim me grifonian, me kamomilin gjithashtu, me melatoninën që është një nga hormonet. Terapia, thamë, do kalojmë njëherë tjetër. Jo, nuk është terapi, këto janë thjesht mënyra, po jo të doktor Google-it. Jo, duhet sigurisht që të këshilluara nga mjeku, kur dhe sa. Patjetër, që matë se sa problematik dhe në terren të kujt sëmundshmërie është ky çrregullim i gjumit. Dhe për ta mbyllur, nuk duhet të harrojmë që një gjumë jo i mirë është problem jo vetëm për pacientin, por ndonjëherë edhe për familjarët, e sidomos për partnerin. Një person që ka apnen e gjumit dhe që ngrihet i tmerruar nga mungesa e frymarrjes, apo një person që gjithashtu për shkak të atakut të panikut bën zgjime të tmerrshme të gjumit, një tjetër që shikon ëndra horror dhe godet në mënyrë të pandërgjegjshme, një somnambul, nuk është më vetëm problem i veti, është dhe problem i personave të tjerë, i familjarëve, dhe kjo patjetër që kërkon zgjidhjen, sepse i shërben shëndetit jo vetëm personit, po të gjithë familjes. Po, partnerit ose familjes. Po, e vërtet, këto ishin argumentet për gjumin sot, kemi në një parcelet për gjumin, jo. Ti e di. Më kujtua një thjesht e vogël. Si fle, a fle mirë, flesi mu si një fëmi. Si fle, si fëmi, fle rahat fare, çdo 2 orë edhe qaj. Natën kjo. Faleminderit.